Viss pa poļi, viss pa plīči. Tutiņš uz ujām. Mīro puna. Bona ni paus. Viss satās. Sem naškon. Jā. Man, man. Šit šo nekrāval, pa pidīli nepošies. Viss doplerīts. Dešē kā vod, preš. Osti mal. Oj, mal. Jā, frā, oj, mal. Sā dikt, kam front, kam front. Mīro, hajte vēčas nu. O, man, šurek, šurek. O, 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 kakan. O, mamma mia. I saw. O, shit, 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 shit. O, shit, šo nekrabun. Veš, šit šo nekrabun. Kjo šit, diška fenomena. O, babaljoki, goki, goki. O, is, ajde, drilo, drilo, šeg, bebe. Pali smo, dismonimi, o, šit. Te mose e kemi një babaljok, për ndryshe babaljok, 150 garanti kohë. Of, sadik, sadik, krej sadik se e atit kam online. Që dash? Of, stuj dishka, stuj, për isën, o isë, shka se ki isa i trobot. Sa i trobot? E ka trobolu, pjeshi sadikit e ka trobolu, a se dea isa, a se dea. Hajde babo, hajde, hajde. Hajde babo, hajde. Hajde babo, hajde. No, nun, 5 minuta i kena bo ljub, shok. Kleno? Kleno, kleno, për shove, që kena një kile e gjysi si paska. Of, hajde baba ljok, hajde ljufto. Dem baba, dem, se këto jam dem baba, dem, për bab ljokin. Eshte e rile pensin tem. Hajde ja pra Mustafrona shumë për së trejme. Vodhe ki, hajde, hajde, hajde. Jo, mo, se kana, mo. Mo e takshu jo pak. Ja pra ta krava o dyshe. Po ljuftan pjeshi. Jo pak. Hajde. Jelonka zërë sa mujka, Jelonka, ljuftajka i ngrati, ljuftajka po funi o t'i ashtë. Zhilan ka në konë, ja pra, po bom tërhekjen. Numëri 4-5 keni vituar lotarin, oj zemër, bod ljuftetari shekon, veç, kem desh ljuftetarin. Ej, o kri për sot, bojmë një incizim që ashtë, o. Ja pra një qizim, o dër, ka pese. Ja pra, që ke o klen, lumit ka qaniko, dëmon, lefencit, dëmon, në lesan. Ja pra, muni me pove. Shok të ndashur, s'kam fjallin, e ku me të pa fjallin, kam me të fjallin gjep. Po, që da shkomi të shtë një aty, a ta bimë i vëmë. Ja pra, une do të futem në ujë se vep që ashtë të lipët gjërimi më bo. Oshtë ora, afë një mëjtë, dhëtë një mëjtë. Kemi zonë baba ljokin e baba bokit. E asë ashtë halën e gjemi, po, hisë më subani më rakë, për ata. Këtë vëja mundët me arë me këshurë, si qëfarë, përse se na nuk shtimi, gjilica e përshnica në to. Ja, pra, shiqani. Shve kemo penkuqet. Vrena, speciale. Edhe njera, ka mund si zotri. Vesh, ti shiomi, ja, pra, po fondasen. Falema.